Kjo është një mesazh i kanalizuar prej hyjnorit mashkullor dhe hyjnores femërore, domethënë prej vetes e tyre më të lartë. Ja nisim me hyjnoren femërore. Unë u largova që të më ndjekësh, por ti nuk e lëvize as gishtin. E ke pa që e kam ndryshu foton e profilit tri herë për ty. Krejt çka deshta ishte me ndje që po lufton për mu, edhe kur s'kam kërku. Me vret kur e shoh që je mirë pa mu, por unë s'jam mirë pa ty. Hyjnore Hyjnorit mashkullor. Nuk të ndjek, sepse unë i ndjek ata që më të sepse nuk i ndjek ata që më testojnë me heshtje. Nuk kam nevojë me tregu që po më ngon. Unë e tregova dikur, ti e injorove. Nëse ti ki nevojë për luftë, Unë s'jam luftëtari jot. Unë dua qetësi, jo dramë që të më ndëshkon për afrinë që ta kam dhanë.